Koka në Stamboll, trupi në Janin, nga Plator Nesturi. Shpallja ish kryeministrit Berisha si person non grata në SBA. Ishte një ngjarje që krijoi një tronditje të madhe në gjirin e politikës shqiptare, por dhe një vëmendje shprese tek qytetari i thjesht që ishte shpres pak për ndëshkueshmërinë e korrupsionit dhe abuzimit me pushtetin në këta 30 vite tranzicion. Ndërsa janë duke u artikuluar reagimet e para, por dhe shihen me vëmendje qëndrimet, sidomos të drejtuesve të PD-s, lidhur me dënimin e rënd nga Washingtoni për ish liderin e tyre historik, në mend më erdhi një ngjarje tjetër që duket se ka sjellë po aq troshitje 2 shekuj më parë. Ishte fjala për Alipash Tepelenën, që në emër të sultanit griu e preu, mashtroi e masakroi, grabiti e shkoi në hell, dhe me hanxhar në dorë krijoi një pashallëk e jetoi si mbret. Në emër të sultanit ama. E kështu, si i besuari i tij, ishte dhe ligjet e Kamzhiku, e rreth tij kish mbledhur një tuf bashibozukësh që përfitonin prej tij dhe i thrisnin papa. Nëse vinte ndonjë i dërguar nga larg për Stambollit, e priste mirë dhe e përcillte me torbën plot me florinj, që të thosh fjalë të mira për të në portën e lartë. Por një ditë, Fermani ardhur nga larg prishi gjithçka. Ali Pashaj mblodhi bashibozukët e u tha të bëheshin gati për luftë, se sultanit ja paska marrë koka erë që do të matet me të tani që është bërë aq i fuqishëm. Dërgoi dhe një ushtri prej 40.000 vetësh për të ndeshur me ato të sultanit. Por bashibozukët, me të marrë vesh se Stambolli ka prerë biletën, thanë: "Ama e paska bërë Alin lanet sultani, e ç'më duhet më me të?" Dhe u shpërndan nga të katër anët. Ushtria u tret pa arritur të futet në luftë, dhe ndër ata që lanë të parët Alizin, ishin vetë djemtë e tij. Me kaq u mbyll dhe historia e Ali Pashajt, pasi udhëtimi i kokës drejt Stambollit ishte thjesht detaj i fundit i një cikli të përfunduar. Pak rëndësi kaq na thanë mëtej për alltarët që shkruan për ta futur Ali Alngjarin si kontribut të historisë së vendit. Kështu kanë përfunduar përgjithsisht shumë figura të këtij vendi, të vetmuar dhe të qenë pikërisht për të grumbulluar pushtet, sesa për të ndërtuar shtet. Pasi shteti nuk janë vullneti i tyre, sado i fortë e largpamës qoftë, por janë institucionet e zbatimit të ligjeve, të cilat nuk mund të shkelen kur cënojnë vullnetin e të parit. Tashmë, Berisha ndihet i vetëm, dhe nuk është i vetmi i tillë. Dhe nuk ka se si të jetë i vetmi, pasi në këta 30 vjet, padyshim ka qenë figura dominuese e politikës shqiptare, modeli i polive të pushteteve dhe ku gjithçka zgjidhej nëpërmjet pazareve dhe jo ligjit, ka qenë dominant dhe përfitues direkt i pasurive publike. Gjithsesi, pavarësisht se vendimi nga Departamenti i Shtetit për të futur në listën e zezë ish kryeministrin Sali Berisha dhe familjen e tij, mesazhi shkon përtej personit të përmendur. Korrupsioni dhe abuzimi me pushtetin për të penguar drejtësinë të zbatohet, siç shprehet teksti i Departamentit të Shtetit, janë çështje që i shkojnë drejtësisë. Ndaj më së pari, kjo u drejtohet institucioneve të reja të drejtësisë që të tregohen më të guximshme dhe aktive ndaj korrupsionit dhe abuzivizmit të pushtetit, pavarësisht lartësisë së pushtetarëve. Është mesazhi se pas 30 vjetësh, abuzivizmi duhet të marrë fund. Epoka e pandëshkueshmërisë dhe vendosja e shtetit së drejtës e fut vendin dhe demokracinë në vend në një etapë të re. Të mos harrojmë se SBA dhe BE janë mbështetësit dhe financuesit e reformës në drejtësi në vendin tonë, që imponuan një sër ligjesh që preknin pikërisht i interesat dhe paprekshmërinë e pushtetarëve, që mbështetën ngritjen e institucioneve të forta të drejtësisë dhe trajnuan prokurorët e gjykatësit special të rinj, të cilët edhe ligjërisht janë të mbrojtur nga ndikimi asfiksues i politikës shqiptare. I gjithë ky investim në rrafshin institucional dhe ligjor është padyshim kontributi më i madh për të ndërtuar shtet. Është vlera më e madhe që jep kuptim drejtësisë dhe demokracisë në vend. Rruga pra është shtruar, çka shënon mbylljen e fazës së lodhshme të tranzicionit dhe hapjen e një etape të re. Ndërsa goditja ndaj Berishës duket si plagë freskët për PD-n, pjesa më e madhe po e ndan veten nga fati i ish-liderit. Vetë kreu i PD-s Basha ndonse shpreh keqardhjen për vendimin ndaj Berishës dhe kërkon disa sqarime dhe fakte për këto akuza të rënda, shprehet me vendosmëri se PD mbetet përkrahëse dhe mbështetëse e flaktë e SBA-s. Dhe disa zëra që vijojnë në mënyrë naive, që vendimin e lidhin me komplotet dhe me Sorosin, do qetësohen shpejt. Soros, sado i fuqishëm, është tepër i vogël për të përfaqësuar SBA-n në këtë rast. Dhe duket qartë se vendimi ndaj Berishës nuk është një hakmarrje personale ndaj tij, por një kontribut për të ndikuar që demokracia në vend të futej në shtratin e duhur. Berisha, me sa shihet, nuk është i vetmi.
jo më kot, njësër çështjesh të vjetra, e që drejtësia nuk u ka shkuar deri në fund, por i hapen. Madje mund të rihapen dhe ato që dukej se u është vënë ka pak floriri, ashtu siç mund të jenë dhe çështje të reja me personazhe të vjetër dhe të rinj. Dhe nëse drejtësia do të operojë me shpatë të mprehtë dhe sytë e mbyllur, ajo mund të zërë dhe të godas djathtas e majtas, aty ku ka dhe abuzivizëm dhe shkelje të ligjit. Ndaj shumë janë në ankth. Vendimi për Berishën është fillimi i një procesi. Proces për të cilin mund të ketë vendime për personazhe të tjerë të rëndësishëm politik, ashtu si dhe veprimtari direkte e institucioneve tona të reja të drejtësisë.